Nëna juaj e nderuar ka qenë jo vetëm pionere e mjekësisë shqiptare epidemiologjisë, vaksina e difterisë dhe gjithë ato fushatat vaksinimit në një Shqipëri të varfër, një Shqipëri me kushte modeste. Po një zonjë grua, jo vetëm zonjë në karakterin e saj, po edhe një le të themi ato histori të suksesit të ralla të një gruaje që bënte shkencë, të një gruaje që kishte guxim, të një gruaje që kishte qasje nga bota, pavarësisht se Shqipëria ishte e mbyllur, edhe ndoshta një frymëzim për brezat e rinj. Dhe për mua është një kënaqësi dyfisht, sepse është një zonjë. Ndonjëherë kur ecën nëpër qytet duket sikur vetëm burrat kanë luftuar, vetëm burrat kanë shkuar, vetëm burrat kanë bërë shkencë dhe vetëm burrat janë doktorë dhe mjek. Ndërkohë që Jolanda ka qenë një histori frymëzimi e Shqipërisë para tranzicionit dhe Shqipërisë fillim pas tranzicionit.